kohëve të fundit, Robert Berisha kishte nisur një lidhje të re me bukuroshën nga Prishtina, Laureta Macedonci. Por lidhja e tyre përfundoi pak kohë pas zyrtarizimit të saj. Edhe pse ka kaluar pak kohë nga ndarja me Lauretën, Roberti duket se e ka harruar shpejt. Së fundmi ai ka publikuar foto me një vajzë të quajtur Elsa. Nuk dihet nëse ka diçka të re në mes Robertit dhe kësaj vajze apo është të gjithçka në kuadër të shoqërisë.